Marashkumbulla vjet në shënjes së rënë Torino, sipas të përditshmes italiane La Stampa, klubi Granata është vënë në kërkim të një mbrojtësi për të zvendosur Gleison Bremer të larguar në drejtim të Juventusit. Dhe futbollisti përfaqësuesi shqiptar është një prej atyre që kanë profilin e duhur për më tepër, edhe kandidati kryesor për të marrë vendin e tij. Marashkumbulla, që u transferua te Roma nga Verona në vitin 2020, ka me klubin Verde Kush një kontratë deri në 2025-ën. Por tratativat për të arritur te Kumbulla nuk do të jenë të lehta për Torino dhe pengesa e madhe në këtë pikë e ka emrin José Mourinho, me portugezin që vështirë se do të lejojë 22-vjeçarin të largohet, pas sjell më parë në skuadër një qendërmbrojtës tjetër. Sezonin e kaluar Marashkumbulla u aktivizua në 17 ndeshje të Serie A me Romën, në 2 ndeshje të Kupës së Italisë dhe në 8 ndeshje të Conference League, kompeticion të cilin ai e fitoi me skuadrën Verde Kuqe, pas finales me Feyenoordin të luajtur në 25 maj në Tiranë.